edhe kjo është ajo që duam të bëjmë edhe besoj e bëjmë më mirë. Nuk ka asnjë problem tjetër dhe nuk ka nevojë as për një krahasim, le të themi, me televizionet apo dritare të tjera komunikimi. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj me vëmendje, mendimi juaj. Po shihim në televizor zotin Sali Ram Berisha. Si? Po shikonim në televizor dje atje në spa zotin Sali Ram Berisha. Po. Dhe më lindi një pyetje. Çfarë pyetje? E gjithë bota demokratike thotë që në Shqipëri është bërë vjedhje e madhe. Dhe këtë vjedhje nuk e ka bërë populli thjesht, por ka bërë klasa politike. Mhm. Zotit Dumani, i uroj një shëndet të ketë dhe Sali Ram Berishën bashkë me atë kokëmadhin e skraparit dhe atë dëgjatin, ti morë dhe ti varin mes Tiranës, mos ti fusë në burg, po të morë pasurin dhe t'ja kthej popullit.